Ju ka marr malli të dëgjoni zërin e Ledjanës? Nevina sapo I tha Mevlanit që ai duhet të marr Ledjana prengën në telefon dhe t'i shfryj asaj të gjithi natin dhe vrerin që ai ka të akumuluar për kaq shumë kohë, të cilës nuk ka mundur do t'ja thot publikisht, ndërkohë që Mevlan Shaba, si kavalier që është, nuk arrin dot që një femër ta shaj, ta ofendoj, apo të flas me tone të ashpra në publik dhe pa diskutim që kjo pjesë është hedhur poshtë. Mevlani jo vetëm që nuk e ka marrë Ledjana prengën në telefon, por nuk ka arritur do të bëj këto gjeste edhe në momentin kur ata të dy u ndanë dhe I gjithë rrjeti vlonte përse Mevlani dhe Ledjana nuk hodhen akuza të rënda për njëri tjetrin, por A I është prehur dhe më herët se natyra e ti nuk e lejon që a I të dalë nga vetja me këto fjalë, prandaj edhe këtë sfidë e ka të humbur për para Sarës, pasi a I nuk e telefonoi Ledjana prengën.